Të dashur familjarë të dëshmorit të nderuar pjesëmarrës. Policia e shtetit, së bashku me ju familjarë të nderuar, përkujton sot dëshmorin Adeut Simon Gjeta, i cili 5 vjet më parë sakrifikoi jetën e tij në mbrojtje të jetës dhe sigurisë së qytetarëve, duke u shëndruar në një simbol të luftës pa kompromis kundër krimit, mbrojtjes së rendit dhe zbatimit të ligjit. Ftojmë drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, drejtues madhor Ardi Veliu, për të mbajtur fjalën e rastit. Nderuar zoti zënës ministër, nderuara familjarë të dëshmorit të Adeut Simon Gjeta, të nderuar kolegë dhe të pranishëm. Nuk është e lehtë për mua që të mbaj një fjalë të tillë në këto raste, ku duhet të kujtojmë kolegët e nderuar që sakrifikuan jetën për të përmbushur me nder misioni fisnik, atë të mbrojtjes së jetës me jetë. Sot jemi këtu për të kujtuar në këtë 5 vjetor të rënjes në krye detyrës nën komisar Simon Gjeta, i cili shërbeu me nder për 17 vite me radhë në policinë e shtetit. Por fatkeqësisht, mbrëmjen e datës 3 tetor 2015 në fshatin Obot i Ri, në përpjekje për të neutralizuar dhe arrestuar një person të armatosur që kishte kryer plagosje me armë zjarri, ky i fundit i mori pabesisht jetën kolegut tonë të paharruar dhe luftoi kundër policisë deri në orën 7 të mëngjesit të datës 4 tetor, derisa u vra gjatë shkëmbimit të zjarrit me forcat RNA. Simon Gjeta, në detyrën e komandantit të grupit të FNSH-s Shkodër, nuk preferoi të komandonte, po udhëhoqi grupin për të bërë të mundur kapjen e autorit të plagosjes, i cili hapi zjarr pabesisht mbi policinë duke i marrë jetën komandant Gjetës. E theksova këtë fakt se punonjës policie, të karakterizuar nga përgjegjshmëria dhe ndeshmëria në kryerjen e detyrës, pavarësisht kostos së saj, janë dhe do të mbeten përgjithsisht burim, frymëzimi, kurajoje, motivim për ne dhe për brezat që do të vijnë. Të nderuar pjesëmarrës, vetëm 2 javët e fundit ka pasur disa ngjarje kriminale ku jeta e punonjësve të policisë është rrezikuar seriozisht. Ngjarja e Elbasanit ku plagosën 2 persona të pafajshëm dhe u rrezikua shumë seriozisht jeta e punonjësve të policisë, ajo e Fushkrujës dhe Tiranës, pasi persona me precedent kriminal dhe në kundërshtim me ligjin nuk u bindën urdhrit të punonjësve të policisë për të ndaluar në pikat e kontrollit, por reaguan duke plagosur 2 punonjës policie në tentativë për të larguar, të cilët u prangosën pak minuta më vonë, apo vështirësi nga rreziku gjatë kapjes së punonjësve që qarkullonin me armë zjarri dhe ato me rrezik më të lartë shoqërore, të gjitha këto më sipër. Dhe vepra e Simonit që ne sot po kujtojmë tregojnë qartë se sa e vështirë dhe e rrezikshme është puna e policisë. Megjithatë, në asnjë rast ne nuk jemi tërhequr dhe nuk do të tërhiqemi përballë çdo vështirësie e rreziku, sepse e kemi marrë parasysh rrezikun për jetën, ndaj përfitoj nga rasti të ftoj qytetarët e ndershëm që të vijojnë të përkrajnë dhe mbështesin policinë, të denancojnë çdo palikshmëri, se vetëm bashkërisht do të kemi shumë më pak dëshmor policie dhe qytetarë të dëmtuar dhe shumë më shumë rende siguri për të ardhmen e fëmijëve tanë. Të nderuar familjarë të dëshmorit të Adeut Simon Gjeta, për te i dhimbjes dhe mallit nga mungesa fizike e Simonit, ju duhet të ndiheni krenar për djalin e vëllain tuaj, për veprën sublime që ai la pas, vepër e cila do të nderohet në përjetësi dhe do të jetë burim frymëzimi për punonjësit e policisë, për të cilët jam i bindur se do të udhëhiqen nga këto parime e vlera njerëzore dhe do të motivohen nga këto modele sakrifice e sublimi, duke qëndruar për herë besnik ndaj ligjit dhe në krah e në shërbim të qytetarëve. Duke nderuar Simon Gjetën dhe të gjithë dëshmorët e policisë, ne nderojmë vlerat e paçmueshme të paqes e të sigurisë dhe mbajmë lart dinjitetin e policisë. Fitojmë respektin, besimin dhe mbështetjen e qytetarëve, që është shumë e domosdoshme dhe e vlefshme në përmbushjen me sukses të misionit tonë të shenjtë. Të nderuar pjesëmarrës, në nderim të dëshmorit Simon Gjeta dhe gjithë të rënve të policisë së shtetit, ju ftoj të mbajmë 1 minutë heshtje.
I përjetëshëm qoftë kujtimi i tij dhe i gjithë dëshmorëve të policisë. Ju faleminderit. Ju faleminderit, zoti drejtori i përgjithshëm, për të përshëndetur në emër të familjes së punonjës të policisë së shtetit të rënë në krye të detyrës, ftojmë zotin Luigj Gjeta, vllai i dëshmorit Simon Gjeta. Të nderuar drejtues kryesor të policisë së shtetit, të nderuar të gjithë ju të pranishëm në këtë ceremoni me rastin e 5 vjetorit të rënjes në krye të detyrës të vllait tim dëshmorit Tadeut Simon Gjeta. 5 vite më parë në një operacion të vështirë policor, Simoni ra në krye të detyrës duke mbetur shembull i një ushtaraku i cili bëri gjithçka për të përmbushur detyrën e tij. Sakrifica e Simonit është nderuar dhe do nderohet kurdoherë nga shteti dhe nga shoqëria, sepse Simoni humbi jetën për shtetin ligjor dhe për një shoqëri të shliruar nga krimi dhe nga e keqja. Akti i guximshëm i Simonit na bën të ndjehemi krenar në familjarët e tij. Nderim dhe mirënjohje për të gjithë punonjësit e policisë së shtetit të rënë në krye të detyrës, i paharuar qoftë kujtimi i tyre. Ju faleminderit zoti Gjeta për fjalët dhe mesazhin tuaj. Ftojmë zëvendës ministrin e brendshëm zotin Besfort Lamallari për të mbajtur fjalën e rastit. Të nderuar familjar të dëshmorit Tadeut Simon Gjeta, nderuar drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, të nderuar kolegë të Simonit, punonjës të policisë së shtetit, të nderuar miq. Ka disa momente në jetën e gjithëve ne kur ne duhet të përkulemi me respekt dhe vlerave. Dihemi të mbushur me krenari, por gjithashtu një val emocionesh brenda nesh është mos e natyrshme. Për mua ky moment është një prej tyre. Kurajo, sakrificë, nder janë pikrisht vlerët që lartësojnë dhe bashkojnë në përjetësi Simonin me kolegët e tij të rënë në krye të detyrës dëshmorë të policisë së shtetit. Përballja me element kriminal të armatosur dhe qëndresa krah më krah me kolegët të gjendur mes plumbave në operacione të rrezikshme kërkon padyshim një zemër kurajoze. Shërbimi me përkushtim ndaj detyrës së punonjësit të policisë është në vetvete sublime. Në strukturat e hetimit të krimit apo sigurisë publike, FNSH apo RNEA, pavarësisht vend shërbimit, lartësisë nga familja, ngarkesës, kohës, në diell apo në shi, në vap apo në të ftohtë, ky mision është sa fisnik, po aq edhe i mundimshëm. Dhe kur të gjitha këto duhet t'i kryesh çdo ditë, javë, muaj dhe për vite të tëra, duke folur rallë ose as pak madje për punën që bën dhe sfidat e vazhdueshme, kërkohet karakteri fort dhe deri në vetmohim. Sakrifica e vazhdueshme e rresht një ditë ndryshe nga gjithë tjerët kur ai nuk kthehet më në shtëpi. Pasi ka dhënë gjën më të çmuar për detyrën, misionin dhe vendin e tij. Ky vend është më i mirë dhe i sigurt sot fal kurajos dhe sakrificës së heronjve si Simon Gjeta. Krenaria dhe kujtimi paharrueshëm janë trashëgimia më e madhe që ata lënë pas për familjet e tyre, fëmijët e tyre, miqtë dhe kolegët. Qytetarët përkulen kurdoherë me nderim e respekt përpara sakrificës sublime të martirëve të policisë së shtetit shqiptar. I përjetshëm do të jetë kujtimi yt, dëshmori Tadeut Simon Gjeta. Ju faleminderit zoti zëvendës ministër. Ftojmë personalitetet e pranishme dhe familjarët e dëshmorit Tadeut Simon Gjeta për vendosjen e kurorave. Thank you.
nderuar familjar të dëshmorit Simon Gjeta, të nderuar pjesëmarrës, ju falenderoj për praninë tuaj në këtë ceremoni dhe njerëzi ftojmë të pranishmit për homazhin në nderim të dëshmorit të atë dhe. Më përjekshëm qoftë kujtimi i dëshmorit Simon Gjeta.